Shumë njerëz mendojnë se ngrënia e mëngjesit është pashije dhe një humbje kohe. Të tjerë mendojnë se mëngjesi është një mënyrë e rëndësishme për të filluar ditën dhe se ky është vakti më i rëndësishëm nga të gjithë. Njerëzit që qëndrojnë larg mëngjesit pretendojnë se nuk janë të uritur ose vakti nuk ka rëndësi. Ata që ushqehen pas lindjes së diellit thonë se i mban ata të ngopur gjatë ditës dhe ndihmojnë në mbajtjen e peshës nën kontroll. Një studim i ri i jep të drejtë njerëzve që besojnë se është e dobishme për të ngrënë mëngjes, por jo për të njëjtat arsye. Çfarë rrezikoni pa mëngjes? Studimi, i cili u publikua në revistën e Kolegjit Amerikan të Kardiologjisë, hulumtoi ushqimin dhe zakonet e mëngjesit të burrave dhe grave që nuk kishin sëmundje të zemrës apo sëmundje të veshkave. U studiuan tre grupe kryesore, një grup hëngri më pak se 5% të konsumit total të kalorive të ditës së mëngjes, një tjetër hëngri më shumë se 20% në mëngjes, dhe një grup i tretë konsumoi mes 5 deri në 20% të kalorive ditore në mëngjes. Studiuesit e famshëm amerikan zbuluan se rreziku arterieve të ngurtësuara u shfaq më i lartë mes atyre që humnin mëngjesin ose që konsumonin fare pak gjatë këtij vakti.